Nua 14 vjetori i pavarësisë së Kosovës, ju mbajtët edhe fjalimin kuvend, pati pra reagime nga opozita, pati e lëshim sale, duke thënë se nuk i përmendet ata që edhe kanë bërë shpallin e pavarësisë o që kanë pasur kontribut në këtë. Pra, ka pasur si reagimi i zotit Memli Krasniqi, kryetari të PDK-s, i cili ka thënë Hashim Thashi, Fatmir Sediu dhe Jakub Krasniqi kanë qenë në krye të institucioneve që kanë shpallë Kosovën shtet të pavarur e sovran dhe këtë histori e kontribut të tyre nuk mund të ndryshoj askush, as komplekset e inferioritetit dhe ignoranca atyre që sot janë në pozicionit që këta bushtetas i kanë pasur dikur. Po tash kjo situat, në fakt sa kam qenë unë duke mbajt fjalimin, ka qenë vetëm një reagim, diçka një farë incizimi që elshonin gjatë tan kohën me pretendimin për të ndërprerë fjalimin, mirë po kam vazhduar deri në fund. Ajo që ka është më rëndësi, unë mendoj është që në përvjetorët e Republikës sonë, qoftë përvjetori 17 shkurtit, përvjetorit të rëndësishëm, 17 shkurti më i rëndësishmi, pasaj epopeja UÇK-s, data apo përvjetori presidentit Rugova, ne si një brez që i kemi trashëguar ose e kemi trashëguar rrugën e trasuar nga ta, ta potencojmë një gjë. E kemi këtë shtet, sepse ishte Ibrahim Rugova dhe ishte Adem Jashari. Të gjithë ne të tjerët, të gjithë ne të tjerët, pa dallim, që kemi ardhur pas tyre, kemi ecur në rrugën e trasuar nga ta. Prandaj, ta përmendësh Adem Jashoarin si kryekomandant i ushtrisë shlirimtare dhe gjithë përpjekje son shlirimtare, nënkupton që respektohet sakrifica e gjithë së cilit, pavarësisht apo flasim edhe gjithë së cilit, dhe ta të flasësh për Ibrahim Rugovën, nënkupton ta respektosh sakrificën e gjithë së cilit, punën e gjithë së cilit, mitësit që i kanë ndërtuar gjithë së cilit, sepse ata dy janë simboli shtetit tonë, ky binom është simboli shtetit. Ata tre ishin aty kur u shpallë. Po tash në qoftë se lexohet vendimi i gjykatës ndërkombëtare drejtësisë, ju do ta keni të qartë, si kurse gjithë së cilit, që gjë në dëja sqaron që nuk ka shpallje individuale të pavarësisë, ka shpallje kolektive. Dhe sqarojmë po ashtu që kjo deklaratë e pavarësisë është akt i vullnetit të popullit. Akt që i takon popullit të Republikës. Kam pasur më shumë merita ose më pak se 120 deputetët mirë, sërbët nuk kam votuar, po se cili pas Ibrahim Rugovës dhe pas Adem Jashoarit që ka pasur fatin që të ketë rol politik në Republikën e Kosovës ka kontribuar për shtetin që e kemi sot. Dhe në asnjë moment në historinë time politike kur nuk kam pretenduar që dikujt t'ja mohoj kontributin, por as kur nuk kam hezituar që t'i përmend ato që mendoj nuk kanë shkuar në rregull për shtetin tonë, sepse mendoj që për secilin problem me cilin jemi ballafaquar është me rëndësi ta diagnostifikojmë. Kanë kontribut Fashi, Sediu dhe Krasniqi në shpallin e pavarësisë. Të gjithë politikanët që kanë qenë në krye të institucioneve, kanë qenë deputet të Republikës së Kosovës, qoftë legjislatura kur është shpallur pavarësia, qoftë legjislaturat e mëvonshme, deputetët e dy korrikut, e shumë e shumë burshtetas tjerë, e gra shtetase, të cilët fatkeqësisht nuk janë në mesin tonë, por e shumë të tjerë që sot harrohen e nuk përmendën, dua sot ta tregoj që as në asnjë moment, gjatë rrugtimit tim politik, nuk e harroj dhe nuk e mohoj kontributin e tyre, duke e potencuar që simbol i arritjeve të Republikës sonë janë Ibrahim Rugova dhe Adem Jashari. Dhe në çdo fjalim timin, ata i përmendi si simbole, si njerëz që kanë trasuar rrugën, që të gjithë ne të tjerët pastaj kemi ecur në atë rrugë, dikush ka dhënë kontribut më shumë, dikush më pak, dikush sa ka sakrifikuar më shumë, dikush më pak, por besoj që nëse dikush duhet të përmendet për sakrificën, janë familjet që kanë humbur shumë anëtar të familjes, sidomos ata që kanë humbur fëmijë. E atë ditë në seancën kam folur edhe për 1133 fëmijët që janë vrarë në luftën e fundit në Kosovë edhe besoj që ata janë që simbolizojnë sakrificën e popullit tonë. Dhe kënë ka qenë rasti vetëm ku opozita ju ka thënë se nuk po keni rol unifikues, se po përjashton një opozitën, pra të kujtojmë se jeni kritikuar edhe për mungesë të unitetit edhe nga LDK-ja, për shambull, subjektis që mas madhi u ka votuar edhe për presidente në kërkesën për shtyrje zgjedhjeve lokale. Nuk kanë votuar, vetëm ta sqaroj. Kanë qëndruar në sallë, por asnjë votë. Kanë bërë të mundur.
kuorumin, po, mirë po asnjë votë nuk e kam marrë. T'jemi korrekt. Vetëm pa ta nuk kuorumi nuk do të bëhej. Nuk do të bëhej. Dhe nuk do të ishit presidentit. Po, mirë po vota është diçka tjetër, vota. Natyrisht. Por